Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Dentistët nuk ua tregojnë, përzieni sot buke me kripë dhe do keni dhëmb të bardhë si bora. Kripa është një nga mineralet më të përdorshme dhe të vlefshme të të gjithë globit. E gjeni kudo në natyrë dhe deri te ushqimet që ju gatuani çdo ditë. Shija e kripës është ndër të vetme që nuk mund të ngatërohet me asgjë tjetër, ndaj është shumë e preferuar. Përveç kuzhinës, kripa është shumë e përdorur në kura të ndryshme, medicinale apo trajtime bukurie, kryesisht të bëra në shtëpi. Si ndihmon kripa? Ky mineral përmban një sër vlerash duke përfshirë kaliumin, magnezin, fosforin, hekurin dhe jodin. Një paketë plot me vlera dhe fuqi për kockat dhe veçanërisht për dhëmbët tuaj. Me disa veprime, fare të thjeshta, do të shpëtoni nga një sër sëmundjesh të cilat munden që të sulmojnë dhëmbët tuaj. Gjithashtu, ajo shërben për forcimin e dhëmbëve. Minerale që përmban kripa janë shumë efikase në ndërtimin e mishrave të fortë të dhëmbëve, dhe ky përbërës natural do të shërojë skuqet, kruarjet apo problemet të cilat mund të kemi ne me mishrat e dhëmbëve. Kjo pasti funksionon si dezinfektues duke zhdukur bakterjet e këqija dhe duke shëruar një kohësisht plagët. Mjafton që ju të shpëlani gojën njëherë në ditë me ujë dhe kripë dhe mishrat tuaj të dhëmbëve do të fitojnë një shëndet të plotë. Rënja e dhëmbëve mundet të themi që është një nga problemet më serioze që mund të prekin gojën. Shkaqet mund të jenë gjithashtu të ndryshme, duke filluar që nga aksidentet e jashtme, medikamentet e forta apo edhe sëmundjet të ndryshme. Për te shkaqeve mjekësore apo aksidenteve, dihet që një nga shkaktarët e tjerë kryesor të rënjes apo prishjes së dhëmbëve janë edhe ushqimet. Kryesisht ato me sheqer të cilat të rrisin bakteret në gojë dhe prishin balancën e pH-shit. Në këtë rast, kripa ju vjen juve në ndihmë, mjafton që ju t'i lani dhëmbët tuaj si zakonisht duke shtuar pak kripë tek pasta e dhëmbëve. Largon në dhimbjet. Dhimbjet e dhëmbëve apo mishrave të dhëmbëve janë ndër dhimbjet më të bezdishme dhe të lodhshme që ju mund të provoni. Me siguri që i keni pasur parasysh ditët apo netët e gjata me dhimbje dhe inflamacion të vazhdueshëm. Përdorimi i kripës edhe në këtë rast do të funksionojë si një dezinfektues dhe qetësues natural. Nëse ju keni mishra të fryrë rreth dhëmbëve, shpëlajini gojën me pak ujë me kripë një apo dy herë në ditë. Kripa do t'i qetësoj dhëmbët tuaj me një herë dhe do të ndihmoj shëndetin tuaj oral. Mbron gjithashtu edhe smaltin e dhëmbëve. Kripa njihet si një mënyrë e lashtë që ndihmon me pastrimin. Kjo gjë vlen edhe për pastrimin e dhëmbëve. Një kohë thjesht duhet të dini se lani çdo darkë dhëmbët tuaj me pak kripë dhe ju do të shikoni që gradualisht ato do të zbardhen dhe ju do t'i ndjeni dhëmbët tuaj edhe më të pastër. Bëjeni këtë proces derisa të shikoni rezultatet. Lufton aromën e keqe. Njësoj si pasta e dhëmbëve apo listerina, me të cilën shpëlani gojën në fund, edhe kripa funksionon si një pastrues natural, jo vetëm që dezinfekton në rënjësi dhëmbë dhe mishrat, gjithashtu largon edhe aromën e keqe nga goja. Lani dhëmbët me krip apo shpëlani gojën me të për të pasur rezultate të mrekullueshme. Si ta përdorni në shtëpi? Në mënyrë që të merrni veprimin maksimal nga ky mineral është e dobishme dhe rëndësishme që ju të ndiqni këshillat e duhura.
Për një guidë më të detajuar duhet përdorimi i kripës për dhëmbët dhe merë një gjysmë luge çaj me kripë dhe hidheni në një gotë me ujë. Më pas aty fusni furçën tuaj të dhëmbëve. Lëreni për disa minuta dhe më pas përdoreni furçën tuaj për të pastruar dhëmbët pa shtuar pastë. Një tjetër mënyrë është ajo e përgatitjes së ujit të nxehtë me kripë. Përzieni mirë dhe përdoreni për të shpëlar gojën pasi të keni larë dhëmbët. Pastaj, për të pasur dhëmbësa më të bardhë, shtoni pak kripë të pasta juaj e zakonshme dhe vazhdoni me larjen si zakonisht. Këto trajtime dhe kura bëjni në disa periudha të vitit, derisa të shikoni që problemet në dhëmbët tuaj janë zhdukur. Gjithsesi, në qoftë se ndjeni shqetësime për një periudhë të gjatë kohore, konsultoni me një mjek stomatolog sa më parë. Shpenzimet globale në produktet e zbardhjes së dhëmbëve arrin në miliarda dollar në vit. Zverdhja e dhëmbëve është gjithashtu si pasojë e stilit të jetesës, thonë stomatologët. Sipas tyre, duhan pirja, kafeja dhe çaj janë shkaktarët kryesor të zverdhjes së dhëmbëve. Ushqimet dhe gjithashtu pijet me ngjyrë të errët, si për shembull vera e kuqe, rushi, boronica, shega e të tjerë, ngjyrosin dhëmbët tuaj sepse përmbajnë substanca që ngjiten në enamelin e dhëmbëve. Sipas të dhënave, zverdhja e dhëmbëve mundet të shkaktohet edhe nga sëmundjet apo probleme të ndryshme shëndetësore. Nëse larja e dhëmbëve 2 herë në ditë dhe përkujdesi për to nuk e zgjidh këtë problem, atëherë duhet të merrni në konsiderat alternativa të tjera, si të zbatni dhëmbët në vetëm 2 minuta. Soda e bukës është një nga përbërësit më të mirë që ju mund të përdorni për zbardhjen e dhëmbëve. Limonët gjithashtu kanë aftësi zbardhuese dhe pastruese për dhëmbët. Pastë zbardhuese me sotë buke dhe limon. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë sotë buke, lëng limoni ose ujë. Përzieni lëngun e freskët të limonit ose ujë me disa luk çaj me sotë buke. Përzieni të dyja derisa të formohet një pastë e mirë fillt. Fshieni dhëmbët me një letër guzhine dhe më pas fërkojni me pastën duke përdorur një furçë dhëmbësh. Lëreni pastën në dhëmb për 1 minutë. Më pas shpëlajeni atë me ujë të bollshëm për të shmangur gjithashtu ndonjë dëm potencial të aciditetit të enamelit të dhëmbëve. Nëse ju përdorni gjithashtu ujë në vend të lëngut të limonit, pastën duhet ta mbani për deri në 3 minuta. Kjo pastë nga ana tjetër duhet përdorur 1 ose 2 herë në javë. Përveç aplikimit të pastës zbardhuese, ju duhet të siguroheni që t'i lani dhëmbët 2 herë në ditë. Ne gjithashtu ju këshillojmë që të shmangni duhanin, kafen dhe pijet e gazuara për të mbrojtur dhëmbët nga zverdhja. Nëse këto pije janë të preferuara tuaja, përdoreni me një pipë në mënyrë që të kufizoni kontaktin me dhëmbët. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se ju të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që ju të mos i përdorni këto receta. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.